Çdo ditë ka 3 ditë thjesht që Serbëmadhi Vučić, njëri që ka vendin në Hag për krime kundër njerëzimit dhe genocid ndaj bosnjakëve dhe shqiptarëve, flet për luftë. Për luftë, për luftë, thotë se Albin Kurti do luftë, luftë. Ku mundoi Kosova luftë pa ushtri, një vend pa ushtri, si mundoi luftë? Një vend që ka një forcë simbolike. Luftë do na hy me vllahun e tij këtu në Tiranë, me vasalin e tij në Tiranë, sepse duan ndarjen e Kosovës. Ndaj edhe unë i bëj thirrje komunitetit ndërkombëtar të jetë shumë i vëmendshëm ndaj të gjitha veprimeve të kësaj, të këtyre dy autokratëve famqi, të cilët kanë plane ogurzeza për pushtetin e tyre për rajonin. Plani i tyre është ndarja e Kosovës, që s'mund ta bëjnë kurrë.